Lideri i opozitës Ali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama si përgjegjësin kryesor që sot Brukseli nuk hapi negociatat për kapitullin themelor. Gjatë një konference me gazetarët, Berisha theksoi se nuk është vetëm Greqia që bllokon rrugën e Shqipërisë në procesin e integrimit, por sipas tij, është sjellja e qeverisë Rama, e cila përbën shkakun themelor që Këshilli Evropian nuk vendosi zhvillimin e konferencës së dytë ndërqeveritare. Këshilli i ministrave të Bashkimit Evropian refuzoi të jap dritën një shile, sepse Edi Rama në vend të dialogut dhe zgjidhjes me dialog të problematikave të mëdha ka zgjedhur puçin e shtetit brenda shtetit, bllokimin e të drejtave kushtetuese të opozitës dhe përqendrimin e gjitha pushteteve në duart e veta. Lideri i opozitës Berisha sqaroi edhe mungesën e djalit të tij, Shkëlqen Berisha sot në gjykat, ku ishte thirrur për çështjen ngërdeci. Ata kanë preferuar të bëjnë më shumë politikë se sa ta njoftojnë, mbasi thirrja e tij aty është një akt i mirëfillt politik në mënyrë absolute. Nuk ka asnjë lloj lidhje me asnjë akt, proces, moment të asaj drame që ka ndodhur. Pas komunikimit me gazetarët, lideri historik i demokratëve mblodhi kryesinë ku diskutoi aksionin e mosbindjes civile. Detyra jonë është të organizojmë, të nxisim frymën e mosbindjes civile në akte të vogla, në akte të mëdha, por të bindur se vetëm mosbindja civile do mund të shpëtoj Shqipërinë dhe shoqërinë shqiptare. Javën e ardhshme parlamenti pritet të japë prokurorisë autorizimin për të hequr lirinë liderit të opozitës Sali Berisha. Dhe ende është e paqartë se si do drejtoi demokratët Sali Berisha nëse gjykata vendos për të arrest shtëpie apo edhe arrest me burg.